الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm, mëshirëplotit, falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja e bekimit të Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 183 të surës Bekare, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është urdhëruar agjërimi ashtu si u ishte urdhëruar atyre para jush, që të mund të ruheni nga të këqijat, që të jeni të devotshëm. Jemi në kohët më të mira, jemi në muajin e bekuar të Ramazanit. Muaj pra që besimtarët musliman e agjerojnë, falen, bëjnë vepra të mira. Është për të ardhur keq se ka shumë njerëz që nuk e dinë se çfarë është muaji i Ramazanit dhe çfarë është agjërimi. Si pasojë e kësaj paditurie, shohim që ky muaj nuk respektohet e as nuk nderohet, madje as nga ata të cilët e quajnë veten musliman. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe. Në natyrën e tij, njeriu është artist për të nxjerrë justifikime të ndryshme. Ashtu ndodh edhe kur vjen muaji i begat i Ramazanit. Shumë njerëz e kanë justifikimin tek maja i gjuhës. Disa thonë nuk mundem se jam në punë. Disa thonë se nuk mund të agjeroj se jam me ilaçe. E të tjera justifikime. Këto justifikime në të shumtën e rasteve nxjerrin në pa besimin e dobët tek njerëzit, sepse ata kanë harruar se furnizimi, rizku, është në dorën e krijuesit, Allahut të plotfuqishëm, në dorën e të cilit janë çelësat e depozitave të furnizimit. Ata të cilët justifikohen se jemi të smur, jemi me ilaçe, kanë harruar se shëruesi kryesor është Allahu i plotfuqishëm. Ata nuk janë në dijeni të mirësive shëndetësore të agjerimit të muajit të begat të Ramazanit, të cilat i ka vërtetuar dhe dëshmuar edhe mjekësia e sotme moderne. Mjekët thonë se agjerimi i muajit të Ramazanit është një operacion pa bisturim. Por njeriu ka arritur në atë fazë që ati nuk i interesojnë as ligjet e krijuesit, as shkenca, as teknologjia, as gjë tjetër. Ka arritur të hynë atë guackën e vetëpëlqimit të tij. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme, sepse duke hyrë në guackën e vetëpëlqimit, njeriu bëhet skllav i unit të tij. Dhe
mos e dhënë Zoti, në fund njeriu fillon dhe adhuron unin e tij. Dhe kjo është gjoja më e rrezikshme. Pra, unin e tij e merr për Zot. Por çfarë është Ramazani? Dietari i madh at-Turejhi, cili ka lindur në vitin 979 në Nexhef dhe ka ndruar jetë në vitin 1087, ka thënë: Ramazan është emri i muajit. Është quajtur me këtë emër sepse i përshtatet fjalës ar-ramadu, që do të thotë nxehtësia e fortë e diellit mbi rër, apo mbi diçka tjetër. Është quajtur me këtë emër sepse ai djeg gjunahet, yarmadu adh-dhunub. Është transmetuar nga i dërguari i Allahut, paqja e bekimet të Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, se ka thënë: muaji Ramazanit është quajtur i tillë sepse ai djeg gjunahet, mëkatet. Sa i mrekullueshëm pra ky kuptim. Të gjithë ne jemi mëkatar, të gjithë jemi gjunaqar. Nëse duam pra të pastrohemi, le të agjërojmë muajin e begatë të Ramazanit. Le të jemi të përkushtuar ndaj këtij muaji të begatë. Të dashur vëllezër dhe motra, agjërimi i muajit të begatë të Ramazanit është bërë obligim në vitin e 2 të Hijrit. Muaji i Ramazanit është muaji më i mirë i të gjithë muajve, siç na e përshkruan i dashur i zemrave tona profeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa ali në atë hutbën në pritjes së muajit të Ramazanit. Allahu i madhruar e ka nderuar muajin e begatë të Ramazanit dhe e ka dalluar atë nga muajt e tjerë për shkak se në të kanë zbritur librat qiellor për profetët e mëdhenj. Allahu i madhruar ka zbritur në muajin e Ramazanit fletushkat, profetit Ibrahim, paqja qoftë mbi të. I ka zbritur Zeburin, profetit Daud, paqja qoftë mbi të. I ka zbritur Teuratin profetit Musa, i ka zbritur Injilin profetit Isa, dhe ka zbritur vullën e të gjithë librave, Kuranin e shenjtë, profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali. Mrekullia e përjetshme. Pas Kuranit nuk vjen libër tjetër, dhe pas profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali nuk vjen profet tjetër. Muaji i Ramazanit është muaji i dashurisë dhe i familjaritetit. Muaji i Ramazanit është muaji i bujarisë dhe i dhënjes. Është muaji i faljes. Dhe është pra muaji më i mirë i të gjithë vitit. Në muajin e Ramazanit, muslimani i afrohet krijuesit të tij, Allahut të plotfuqishëm, me lutje, me namaz dhe me bamirësi, si dhe me agjërim, që është pra adhurimi kryesor i këtij muaji të begatë. Në muajin e Ramazanit, muslimani largohet nga çdo gjë që është ndaluar dhe e urryer, dhe këtë e bën për të fituar kënaqësinë e Allahut të madhëruar. Muaji i Ramazanit është muaj madhështor, sepse në të
ngrihet personaliteti dhe pozita e besimtarit. Është muaj i bekimit dhe i paqes. Është muaj në të cilin besimtarët janë prej të nderuarve të Allahut. Është muaj në të cilin besimtarët janë të ftuar në mikpritjen e Allahut të plotfuqishëm. Është muaj që i jep besimtarit gëzim dhe lumturi në bindjen ndaj Allahut të plotfuqishëm. Besimtarët musliman e presin me padurim ardhen e muajit të Ramazanit sepse ai ka një aromë të veçantë. Në të gjendet një qetësi e veçantë shpirtërore dhe një dritë e veçantë për zemrën dhe për shpirtin. Allahu e ka bërë detyrim agjërimi për besimtarët sepse i nxit ata të bëjnë mirë dhe të ndërtojnë një personalitet të fuqishëm. Kur besimtarët agjërojnë, ata e ndjejnë edhe më shumë vuajtjen e të varfërve dhe të nevojtarëve. Prandaj ata nxitojnë t'i ndihmojnë të tjerët dhe t'u japin gjithçka që është e nevojshme sipas mundësive që ata posedojnë. Agjërimi është adhurimi që i mëson njeriu çdo të thotë durim dhe çdo të thotë të jesh i gatshëm për të ofruar lodhjen tënde fizike dhe psikike për hir të Allahut të madhruar, sepse besimtari është i vetëdijshëm se pas lodhjes ka shpërblim të madh nga Allahu fuqiplot. Nëse njeriu e përvetson kuptimin e vërtetë të agjërimit, atëherë ai ka bërë një sakrificë të madhe për hir të Allahut dhe Allahu nuk e humb shpërblimin e atij që bën vepër të mirë, qoftë mashkull apo femër. Agjërimi, të dashur vëllezër dhe motra, e zgjeron zemrën, e forcon vullnetin, e largon brengosjen dhe e ngren në shkallën më të lartë agjëruesin. Agjërimi është shprehja më e lartë e vullnetit dhe sinqeritetit për të agjëruar, për të falur të tjerët, për të bërë vepra të mira dhe për të pastruar shpirtin dhe zemrën nga gjunahet. Agjërimi është lartësim shpirtëror që mund të arrihet vetëm nga ata besimtarë dhe besimtare që e kuptojnë urtësinë e Allahut pas këtij obligimi, pas agjërimit. Është një bekim i madh nga Allahu fuqiplot, i cili na mundsoi të jemi të pranishëm edhe këtë vit në muajin e begatë të Ramazanit. Dhe për këtë duhet ta falenderojmë sa më shumë Allahun fuqiplot. Të dashur vëllezër dhe motra, në muajin e Ramazanit le të mbyllim dyert e inateve tona dhe të trokasim në dyert e mëshirës dhe të dashurisë. Të bëhemi të mëshirshëm me njerëzit, dhe t'i zgjerojmë në këtë muaj të begatë hapësirat e bardha në qenien tonë dhe t'i largojmë hapësirat e zeza prej saj. Në muajin e Ramazanit të përqafojmë zemrat tona, të buzëqeshim, të pajtojmë e të pajtohemi, t'i çlirojmë të gjitha dhembjet tona dhe t'i lëshojmë shqetësimet tona që të fluturojnë e të largohen sa më larg nesh. Muaji i Ramazanit është shërim për zemrimin dhe muaji i Ramazanit është muaji vetë përmbajtjes.
Muaji Ramazanit është porta e madhe drejt xhennetit. Sepse në xhennet nuk hyn veç se punë mirët, zemërbardhët, fjalë mirët, të durueshmit, ata me shpirt të pastër, me zemër të pastër. Dhe të gjitha këto arrihen në këtë muaj të begatëra, të Ramazanit. Dhe për këtë, muaji Ramazanit është porta e madhe për në xhennet. Gjatë muajit të Ramazanit të bëjmë monolog të gjatë me veten tonë. Të hymë sa më thellë brenda vetave tona. Të njohim sa më mirë veten tonë në këtë muaj. Dhe ta llogarisim atë para se të na bëhet llogaria. Muaji Ramazanit është muaji i ndreqjes dhe i disiplinës. Prandaj le të ndreqim vetat tona në këtë muaj. Dhe të heqim dorën nga çdo lloj e keqe. Agjerimi i muajit të Ramazanit është vetmja vepër për të cilën Allahu i madhruar e ka caktuar veten e tij si shpërblyes për të. Sigurisht që për të gjitha adhurimet Allahu shpërblen. Por për muajin e Ramazanit, Allahu e ka caktuar veten e tij si shpërblyes për të dhe ka thënë: "As-sawmu li wa ana ajzi'u bih." Agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për të. Dhe vetëm Allahu e di se sa është shpërblimi. Dhe një hadith tjetër lexojmë se agjerimi do të jetë ndërmjetësues për besimtarin nesër në ditën e llogaridhënies, së bashku me Kuranin e shenjtë. Agjerimi është një mësim për të qenë i ndjeshëm ndaj të tjerëve. Muaji i Ramazanit është muaji i adhurimit, muaji i punës dhe jo muaji i gjumit dhe i përtatësisë. Muaji i Ramazanit është një mundësi për të ndryshuar për mirë. Muaji i Ramazanit është rehati për shpirtin. Muaji i Ramazanit është shëndet dhe gjallëri. Por fatkeqësisht shumica e njerëzve nuk e njohin, nuk e dinë këtë. Kujtojnë se në muajin e Ramazanit nëse agjerohet, njeriu plagështohet, njeriu dobësohet, njeriu smuret. Përkundrazi, njeriu forcohet kur agjeron. Njeriu gjallërohet kur agjeron. Njeriu është më aktiv kur agjeron. I shikojmë vëllezërit e motrat besimtare të agjerueshëm edhe punojnë. Madje edhe në punë akoma të vështira. Agjerimi na mëson si ta organizojmë kohën. Kur të ndihemi të uritur gjatë muajit të Ramazanit, ne kujtojmë se jemi të dobët dhe kemi nevojë për fuqinë dhe mirësitë e Allahut të plotfuqishëm. Agjerimi na edukon me moral të mirë, sepse ai që bart moral të mirë, ai është më afër Allahut dhe më afër të dërguarit të Allahut. Le të përfitojmë nga ky muaj për të mos bërë asgjë që nuk na sjell dobi, por na dëmton. Thuhet se agjerimi është gjysma
e durimit. Në këtë muaj të bekuar, duhet të agjeroj gjuha jonë, nga përgojimi, nga sharja, nga fyerja. Duhet të agjeroj dëgjimi ynë, nga gjithçka që e ka ndaluar Allahu i plotfuqishëm. Duhet të agjeroj shikimi ynë, dhe gjymtyrët tonë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ishte njeriu më bujar gjatë muajit të Ramazanit. Ai ishte tolerant dhe jepte shumë sadaka. Të tillë duhet të jemi edhe ne. Muaji Ramazanit është muaj i edukimit dhe i pastrimit shpirtëror, është muaj i devotshmërisë dhe i bindjes së palëkundur. Në hadithin e Mirajit përmendet se profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë: O Zot, cila është trashëgimia e agjerimit? Profeti i është thënë: Agjerimi trashëgon urtësi, urtësia trashëgon dituri dhe dituria trashëgon bindje. Nëse robi bëhet i bindur, ati nuk i intereson se në çfarë gjendje është, në vështirësi apo në lehtësi. Në këtë muaj të begat të dashur vëllezër dhe motra, ne duhet ta kënaqim Allahun me agjerim të sinqert, me lutje dhe vepra të mira. Qofshim për atyre të cilët e dëgjojnë porosinë dhe këshillën dhe zbatojnë atë që është më e mira. S'ka dyshim se porosia, këshilla më e mirë është fjala e Allahut, Kurani i shenjtë. Dhe ne jemi pikërisht në muajin në të cilin ka zbritur pra Kurani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaj Ramazanit, muaj në të cilin ka zbritur Kurani. Nëse ja japim hakun vërtet këtij muaji të begat, padyshim që ky pra do të jetë një portë e madhe për ne për të hyrë në xhennet. Allahu na bëft të gjithë dhe prej banorëve të xhennetit. Allahu na e pranoft agjerimin dhe veprat në këtë muaj të begat. Allahu i ruaj, ju bekoft, ju familjet tuaja, kudo që t'jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.